Kjo është një iniciativë e imja kysh në vitin 2000, edhe mora angazhimin që do t'hapë një galeri arti për qytetarë Dursak. Me që jam Dursak vetë, Dursi e dote dhe i shërben aq shumë sa unë me gjithmen thuj se më darin lotë për sysh, kur e shafë të shqitë marume. Edhe gjithë të cilit nga ne që bëjmë diçka për Dursin, unë bëna atë që kisha mundësi e bëna. Këtu bo 4 vjetë punë që po punoj. Edhe po investoj, si me thonë, gjithë për në partë e mija, e majtë totalisht atë që propozova pëllim. Janë shumë, që hojnë 1500, po nuk i vejt gjitha për jenë dhëtë, se që të bërë do vini të shimë një prapë gjëra të treja, këshu që hi që palë, vej palë, ka plotë. Edhe bires pëmunohemi të shi bëjmë edhe gjëra tjera me dru. Të shi ato janë gjithë të cilë e ka atë e dhëmë thane në vetë. Po morim avionin, a i është avioni parë kopjo, që i Krushovi i fali e Enver Hoxhës. E prungë nga Rusia edhe i fali kaqëtorën e parë. Unë, ta është të bëjmë, që po së bëjmë, edhe bëjmë me dru. Pasaj, vapori, veljera që është ati bëton, ajo ka, edhe ajo ka të betën të bethane e Durësit, gjithmonë, është qytet i barkave, qytet i tregtisë që Durësi ka punu me ato barka, fillimisht. Dhe po të shofësh për shumë, edhe në fotografi që janë, gjithë barka me edhe pisa ose moli i drunit, me dru ka qenë, muke banga, është gjo me gjithë menë që i shërbet Durësit. Karrosa me kuzhineta, është për ne, ka le bëjt me atë e lushim, s'kishim lojnë atjere ne, sot i kene të gjithë, po atjere betëm karrosa me kuzhineta njëpshim, edhe kuzhinetet ku të i gjeshim. Gjithmonë, të pak të në ora 10 dhe në orën 2, mjesë, ma zreke, pastaj të shofëm e bëjmë, si do tjetë turizmi. Në qofë se do në përkuntohet, do rritë ditë në atabë, ka mundë që të lemë. E lemë, po të shofëm e rajnë, nuk përrejnë surprizet e mija. Kjo është iniciativë që duhet vlerësuar në radhë parë si një qytetar nga Durësi, hapë një ekspozit shumë me vlera, kulturore dhe artistike, por unë do thoje do të avlerësoje këtë edhe si një njeri që është i artët. Ky qysh i vogël ka filluar të merret me lëvizjen artistike. Unë do thoje që mirës po të krijoni një qik mundësi, hapësirë, të cilën gjithkush e kupton në këtë që du me thanë, a i mund të ishte një aktor me shumë vlerën i teatrit të Durësit. Ju uroj që kjo ekspozit e foto ekspozit mos mbes me pak njerës sa jemi nësot, për të vinë të shikojnë shumë qytetarë të Durësit se do të metën shumë, shumë të knaqër. Ndukët shumë, shumë mirë galeri, virës, jo muze, ideja mi gjithmen për të grumullu, për të dhe për të ekspozu këto vlerat ndërkohë, të një qyteti, është shumë shumë nisë me bukur, plus edhe ideja për të hapë një galeri permanente, si të shqe, herë mas herë autor që të ndurës ishte, po nuk është më mdukët. Kjo hapja kësajt është një gjë shumë e mirë, sepse piktor të ndryshëm, amator, profesionist, të gjithë herë mas herë kanë një vend ku të ekspozojnë veprat e vetë, atë bëjë, funksionat i një galeri e gjëmë, dhe që bënë fund-funët. Edhe vend për të shqit, edhe vend për të ekspozu, po kjo është përmendimin tim është pasuru dhe me këto pamit të qytetit, gjënat vlerët e vjetrat, hershme, kështu që është interesante me gjithmen. Këtu përmendimin tim duhet të vlerësu puna e Edit vetë, Edi Shukës dhe më thënë që e ka marrë këtë nisëm kështu. është një pasurim i dashurisë për qytetin, respektit për qytetin, edhe për artin për gjithësi dhe më thënë, kuptohet, Edi gjithkohën ka punu për të demonstru këtë gjë, po kjo galeria sikur është stigmatizimi të aman i asaj që duhet. Habi një galeria është i grunullon gjithë ato veprimtarit e tjera, shumë bukur, mund përqenë, është edhe entuziaste, një punë simpatike shumë.